Welcome. Thank you very much. Hello. Thanks. I'm the Deputy Minister of Defense, Petro, Koçi. Shefki Hysa. E ju besoj që jeni të informuar për misionin tonë, megjithatë po ju themi dy fjalë shkurt. You are already informed about our mission, however, would like to say a few words about it. Është mision I vjetër amerikan I ish presidentit amerikan Eisenhower. This is an old American mission of the former US President Eisenhower. Keni parasysh që Eisenhower ishte fillimisht krye komandanti I forcave aleate që poshtë Hitlerin në luftën e dytë botërore. As per the history you may know, you know that Eisenhower was the commander of the US Army who defeated the Hitlerian armies. Në vitet 52-60, 8 vjet u bë me dy mandate presidenti I Shtetit Bashkuar të Amerikës. He was a US president on two mandates, on two terms, you know, from 52 to 80s. Dhe lëvizja e tij u shndrua gjithçka në lëvizje për paqe dhe zhvillim, peace and prosperity. And his movement was all about peace and prosperity. Me këtë lëvizje e fitoi edhe të dy mandatet. Through this movement, it's how he got the two terms. Shkencën e luftës e vuri në favor të shkencës së paqes. He used the science of war in favor of the science of peace. Dhe jo vetëm ringriti Amerikën, që kaloi depresionin e madh, por after the Great Depression, ndihmoi edhe vendet në zhvillim. But he also helped the developing countries për të dalë nga dëmtimet e luftës dytë botërore. To recover from all the damages that they had. Konsiderohet një ndër presidentët amerikanë më të mëdhenj të pas luftës së dytë botërore që ka punuar më shumë se kushdo për paqen botërore. And he's considered one of the, let's say, best presidents who has worked for peace more than any other presidents in the US. Misionin që kemi ne sot e trashëgojmë nga ish ambasadori amerikan Richard Holbrooke. The mission we have today has been inherited to us by the former ambassador Holbrooke, Richard Holbrooke. I cili mbahet nga vitet 90 e këtej, një nga ambasadorët më të mëdhenj të Shteteve të Bashkuara dhe një nga diplomatët më të mëdhenj në botë. Who is considered after the 90s as one of the greatest ambassadors and diplomats of the world. Sepse gjatë gjithë periudhës së qëndrimit të tij në karrierë ka përfaqësuar presidentët amerikan në çdo problem që kishte në botë. Because he has represented the US presidents in any country of the world for any problem that there was. Lëvizja e tij më e fuqishme në vitet e fundit ishte çlirimi I Ballkanit nga ish Jugosllavia. One of the greatest moments that he led in the last years of his life was the liberation of the Balkans from the Yugoslavia. Dhe me që ju tashmë e njihni Kosovën, and since you already know Kosovo, ishte njeriu që solli lirinë dhe pavarësinë Kosovës. Was the person who brought the independence and liberation to Kosovo. Kështu që është vërtet një nga burrat e mëdhenj, ikon, edhe ky I misionit tonë. So he's truly one of the greatest men, a real icon of our mission. Ta në falë, dy mëdha me që erdi edhe zonës okay, ministri. So the person we were waiting for, the Vice Minister of Defense is here. Pra, misioni ynë ka disa personalitetet të mëdhenjë. So our mission has among its board members some great personalities. Në frymën e të cilëve ndërton gjithë përvojën e punës vetë. Under which spirit it has built, let's say, all its work. Është figura e Mahatma Gandhit të Indisë. It's a figure of Mahatma Gandhi of India. Martin Luther King. Mandela. Dhe shenjtori Anën Terezë, personaliteti I madh shqiptar që ka ndihmuar veçanërisht në ndihmë dhe në botë që ju e keni parasysh. Është mision I akredituar në Komitetin e Bashkuar. Our mission is accredited to the United States. Në Shtetet e Bashkuara, në Europë, në NATO, e në shumë struktura të tjera ndërkombëtare. Kemi partneritet me memorandum e mirë kuptimi dhe me marrëveshje të ndryshme me shumë struktura botërore duke filluar që nga shtëpia e bardhë. We have memorandum of understanding partnerships with many structures. Kongresi Amerikan, Departamenti I Shtetit, me shumë struktura të rangut universitet
e lartë nga Shtetet e Bashkuara, duke filluar me universitetet e Kishës Katolike Amerikane. Kemi me disa struktura që punojnë për paqet komeve të bashkuara që edhe ju i njifti, si Akademia Botërore e Paqes që drejtohet nga doktor Madhu Krishan, dhe tashmë edhe Universiteti Botëror i Kombeve të Bashkuara, sepse Akademia është ndryshuar në Universiteti i Kombeve të Bashkuara. Kemi me shumë struktura të sigurisë botërore, me trupën e bodyguardëve ndërkombëtar, me misionet diplomatike amerikane që punojnë për paqe, po ashtu edhe me trupën diplomatike botërore, ku janë përqendruar shumica e diplomatëve malë të Vatikanit. And an international troop where are mainly the ambassadors of Vatican and Malta. Një trup që përbëhet mbi 3000 ambasador e diplomatë rangjeve të ndryshme. A body which involves, let's say, more than 3000 ambassadors and representatives of other levels. Aktiviteti ynë është shtrirë në shumë vende, duke filluar nga Shtetet e Bashkuara, in many countries, starting from America Latina, Latin America, Azi, Africa, Asia. Dhe përqendrimin më të madh të punës sonë e kemi në Ballkan. Në Ballkan kemi veprimtari të mirë në Kosovë, Maqedoni, Maltëzi. Me të çamrisht edhe në Shqipëri. Jemi Kosovo, Macedonia, Montenegro and of course in Albania as well where we are located. Punën tonë e kemi përqendruar fillimisht për të ringritur misionin në përmasat e organizmeve tona partnere. Our work has mainly involved firstly in order to, let's say, enlarge and increase the image of our vision to the same size of other international structures. Dhe jemi përqendruar tek imazhi i vendeve ku punojmë. And we are focused on the image of the countries where we work. Imazhi tyre në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet si Shtetet e Bashkuara. Their image related to or in comparison to the image, let's say, of countries such as the United States or other developed countries. Gjithashtu imazhi në raport me parimet bazë të Kombeve të Bashkuara, United Nations. The image based on the main principles, basic principles of the United Nations. Që të bësh imazh në këto vendet si Ballkani, do të thotë që të përzgjedhësh personalitetet më të mirë që punojnë për paqe. In order to provide such image for countries such as the Balkans, it means that you have to select very well the personalities who work for peace. Dhe ne mendojmë se këtë detyrë kemi realizuar mirë këtë objektiv. And we think this is an objective which has been accomplished successfully. Në gjithë Ballkanin ne kemi përzgjedhur një trup që mund ta quajmë të misionarëve të paqes. In all the Balkans, we have, let's say, well-selected a troop, which we call the troop of the peace missionaries of the Balkans. Me personalitete të politikës, with personalities of politics, të diplomacisë, kulturës, artit, shoqërisë civile, art, civil society, të pushtetit vendor, dhe pushtetit qeveritar, dhe të kuptohet njerëz të papërblyer, njerëz me background politik, of course, people of the political background, which is well selected. Ja, një ndër personalitetet që kemi sot në krah, doktor Petro Koçi, është një nga modelet e politikanëve jo vetëm të sotëm, po edhe të së ardhmes. Është një vlerë jo vetëm për Shqipërinë, po edhe për Ballkanin dhe më gjerë, dhe nuk na vjen mendjevansi të themi, nëse e krahasojmë edhe me një politikan të Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo një politikan tjetër. And it's not called like boasting if we compare him to a politician of the United States or any other. Conflict of interest. Jo, është vërtet i tillë. Ka kryer shumë detyra në politikën shqiptare. Vitet të gjitha deputet, ministër i brendshëm që ju e keni parasysh sa e vështirë është puna për të qenë ministër i brendshëm një vendi aq më tepër me probleme siç janë vendet e Ballkanit. Dhe ja ka dalë kudo me sukses. Aq më tepër tash edhe si zëvendës ministri i parë i një ministrie që është e lidhur drejt me NATO-n.
and also as a deputy minister of defense, which is a ministry directly related to NATO. Po, ne në Shqipëri kemi shfrytzuar mirë edhe këto struktura të ushtarake. Disa nga generalet më të mirë të ushtrisë sonë dhe të rendit i kemi ofruar në strukturat e nderit misionit tonë. Konkretisht generali Sulejman Abazi është një nga komandantët më të suksesshëm të ushtrisë sonë. Ishte generali i një pike strategjike që quhet ishulli i Sazanit. Dhe është legjendë e sigurisë shqiptare. Po, si ky general kemi edhe shumë general të tjerë që njëri pritet vit, kurse të tjerët janë me detyra të ndryshme. Pra, kemi ditur se si të ofrojmë strukturat e sigurisë dhe ato që punojnë për paqe, sepse paqja duhet edhe siguruar. So we have, let's say, we have known how to establish peace through security, through connecting both of them together. Generalet tanë, our generals, janë të gatshëm të balafaqohen me gjithë generalet më të vlerë, kudo në botë, ata që punojnë për të ruajtur paqen, ta ndërtuar paqen dhe për ta mbrojtur paqen. Pra, mendojmë që në Ballkan ne kemi bërë pak a shumë detyrën e parë të përzgjedhjes së personaliteteve me të cilat ne bëjmë imazh në raport me vendet e tjera. Dhe u themi që Shqipëria, vendi i Nën Terezës, është një vend që ka vlera dinjitoze për paqen. Komi shqiptar është komi mirënjohës. Ndër shekuj i ka ditur t'i vlerësoj personalitetet që kanë ardhur nga bota dhe i kanë ndihmuar. Dhe në shenjë mirënjohje është munduar që ti mbaj lartë emrat e tyre, bile shumë emra i ka shtruar edhe në heronjit të vetë, një lloj siç ka edhe heronjit të kombit vetë. Kështu ka bërë me disa nga personalitetet amerikane, president shtetesh. They have done this with several personalities like President. Kështu edhe me Richard Holbrooke-un. Ne në shenjë mirënjohje kemi vendosur busin në Kosovë. I kemi vendosur busin po në Shqipëri. Po shumë për personalitete të tjera. Kemi vepruar në një jetë në mënyrë. Tash jemi duke punuar me një projekt për shtatorin e ish president amerikan Eisenhower. Struktura juaj, Komiteti Paqen Botërore, është një institucion gjigant analog, që kemi nderim, ta kemi sot këtu, faqësu të ti përësor, its main representatives here today. Dhe besoj së bashku mund të bëjmë punë të mira në Ballkan, edhe më të mira se këto që kemi bërë. Shpresojmë që po punë të tilla të bëjmë së bashku edhe në botë. Qofse bashkëndohen forcat, Koçi, qofse i kongregojmë ato, patjetër që do të bëjmë punë të bukura. Jeni të mirë pritur për bashkëpunim të përhershëm me misionin tonë. Ju faleminderit që na dëgjuat. My name is Tirana, I'm from the Baptist Committee. Yes, Mr. Franko, Cetinich. Vice President for Europe. Yes, General Rabit, Lalu. General General Army of Indonesia, Father Gubernur Maluku. Yes, Mr. Rabit Sadiku, you know. And yes, but Mari Paus, Director Foreign Minister, Foreign Affairs of Baptist Committee. I will talk about Indonesia language, but Mr. Mari Paus transit to English. Okay. All right. Yeah. Terima kasih yang mulia dan semua yang ada di sini. Thank you for the all of you to be come here. Faleminderit për nderin që na bëu që të vinim këtu. Maaf kalau kami begini karena saya sampai Tirana tadi masih tidur tadi. Yeah, very sorry because we come to like this because we long
long journey from the... Ju kërkoj ndjesë, ndoshta nuk kemi ardhur të veshur sipas situatës që kemi, por kemi bërë një rrugë të gjatë për sa të kemi bukur. Sungguh sangat tersanjung ketika saya masih tidur di mobil atau diterima dengan luar biasa ini. We are very appreciative. We can hear all of the people this to us, come to us. Ini suatu kehormatan bagi kami dan delegasi. This is a regular cause for come here to with you give us the respect for making this night. I falenderoj për respektin që na keni dhënë që kemi ardhur në zonën tuaj sot. Dalam waktu yang sangat singkat, kami diterima dengan sangat luar biasa. In this short time, you invite us very successful. In the short time, we come here and then you find us very harmonious and with very peaceful. Në këtë ditë të sotme, ne kemi ardhur në një mënyrë, le të themi, në mënyrë harmonie dhe paqësore. Ini adalah kedatangan kami pertama di Tirana, Albania. This is our first time we came here. Kau siapa pergi ke sini tu? Dan Tirana, Albania selalu di hati kami semua. And Albania always is in our heart. The shipyard was there when we. Tadi saya sudah mendengar keterangan dari Yang Mulia tentang profil dari Diplomatic Mission Peace and Prosperity. We listened from you the explanation of the diplomatic mission of the prophecy. Yeah. Kami sangat bangga bisa ketemu Yang Mulia dan seluruh manajemen yang ada di ruangan ini. We are very pleased to can meet you all of you in this room. Kitchen do you are meeting the par in the mission to I dhe jemi nderuar që takojmë gjithë ju sot në këtë. Tadi Yang Mulia dapat perkenalkan bahwa di sini ada dua jenderal senior dan orang yang pintar, Perdana Menteri. Just the Majesty that have been introduced for the two general, senior general, and then one minister. To us. Tidak sendiri kita kawal dari general, zotrin, dan minister. Jadi kami semakin tahu bahwa lembaga Yang Mulia itu sangat prestisius dan terhormat. And then now we know is for the MVP is more prestigious and more appreciated in the world. Dhe tani e dim më konkretisht se çfarë bën DMPP dhe sa vlerësohet në botë. Dunia sekarang kita harus bekerja sama. Now we need to work together to make a peace in the world. Tani do të punojmë së bashku për paqen në botë. Misi Komite Perdamaian Dunia adalah membangun peradaban baru satu keluarga bumi. Our mission is to meet is all the people same in the one family. One family of the world. Yeah. Misioni ynë është që të jetë një familje në botë, një familje paqes në botë. Bahwa semua manusia adalah satu keluarga. All the people is in one family. Që të gjithë njerëzit të jenë në një familje. Tinggal di bumi yang sama. Stay in the same earth. Minum air yang sama. Same water, drink the same water. Ne jemi gjithë njësoj, pijmë të njëjtin ujë. Menghirup udara yang sama. And then with the same window to breathe. Marin from your soul. Dan pasti meninggal di bumi yang satu. Also, it's possibly in the same Menit nyet entar. Jatuh nyet entar. Saya dan Yang Mulia adalah satu keluarga. Mr. Djuyoto in the Majesty is the same family. Të dy bashkë jemi në të njëjtën familje. Kita ketemu sekarang ini adalah gerakan untuk menyatukan bumi dengan perdamaian. We meet now is a delegation of the peace of the world in the world. The mission you must get passionate about. Untuk menyatukan peradaban baru satu keluarga bumi. For me, you talk for me is other person of the world in the world. To meet the new adaptation in the world. Maka kami membuat gong perdamaian dunia. So we need the peace gong in the world. Pra kemi një qëllim që të ketë paqen në botë, por që nuk është e paqes në botë. Vendosja gongut në çdo shtet të botës. Ah, okay. Ti të makan dhe shërë dunia. And this one already we put in almost 49
49 countries already we installed the GOM. Indonesia one area is a complex area. The time is controlled by Mr. Karan. We meet the GOM in 2010. Jadi visi misi kami adalah membangun etika dunia. Our mission is still to meet the build up the etika in the world. Mission in person tie çka të ndërtojmë etikë në botë. Membangun bahasa dunia. Meet the same language dan membangun the same language and dan mau menciptakan hari raya bersama umat manusia sedunia. We meet the same we try to meet the same living in the world on the same day of the people in the world. This is our future plan. Qëllimi ynë është të jeni bashkë me të njëjtin qëllim në këtë botë. Kita tidak boleh biarkan umat manusia di seluruh dunia menderita karena perang dan kemiskinan. We don't want the people in the world is poor due to war. Nuk duam që njerëzit në botë të jenë në luftë. Semua manusia harus sejahtera, bahagia dan hidup dalam kedamaian. We wish all the people in the world is become happy and meet their good life in any way and in peace. Duam që gjithë njerëzit në botë jenë të lumtur dhe të kenë jetë të mirë. Jadi dengan lembaga yang mulia tentang perdamaian dan kesejahteraan ini, with this organization, kita punya misi-misi yang sama. We have the same mission with the DMPP. Me këtë mision që kemi ne, mendojmë që kemi të njëjtën mision në të luftën. Kami terima kasih pada Mr. Rabit Sadiku, kepala perwakilan World Peace Committee di Albania dan Kosovo. Terima kasih yang mulia. Thank you. Sekali lagi ini suatu kehormatan bagi delegasi kami dari World Peace Committee. This is a very we are very appreciative for the from the World Peace Committee. Missionary is Tirana and committed the Botor of Pajas. Tuhan tidak pernah salah memilih tempat dan waktu. The God is never mistaken. The find the place and the time. Jika hari ini kita bertemu adalah kehendak dan permintaan Tuhan Yang Maha Kuasa. This meeting is also the from the God. As kësh një moment situasi që vërejt nga Zotë. Kami menyambut baik kerjasama ini. We have just this work together. Untuk wilayah Balkan dan Eropa, kita serahkan sama Pak Rabit sama Pak Francisco. For the Israel, we leave it to Mr. Franko and Mr. Rabit. Dhe për Balkanin, kemi Zotin Rabit dhe Zotin Franko. Untuk menciptakan perdamaian di Balkan khususnya dan Eropa pada umumnya. Për të vendosur paqen. I live in London. Ah, okay. Live in Australia for 20 years, and I'm brought up in Croatia. Croatia. Island of Europe. But what's your nationality? Croatia. Croatia. British and Australia. Oh, such a mixture. We have three citizens. Well, citizenship is not nationality. Is Croatia. So your parents are from Croatia. Yes. That's mine. I'm a Koçi. The final Estrada. Marco Polo. Yeah. That's where I'm from. Yes, of you, Marco Polo. But I'm in China already 25 years. Tani kam 25 vjet që jetoj në Kinë. So you live there now?
No, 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 I live in London. You live in London? But I have manufacturing business here. Yes, in London, but come your business fabric and London. Selanjutnya saya serahkan kepada Yang Mulia untuk mengatur acara pada hari ini dan selanjutnya. Okay, for the next step, we leave to you. Happy Theater for you, I leave you to try in your program more. Semoga Tuhan membimbing kita pada hari ini. We hope that God is will be protect us today, all of us. Preso di tiemene di Gesù, Lord. Niat dan kegiatan kerja mulia dimudahkan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. And God will be make the easy what we plan to do. That now we say that we try and benefit and prepare. Sekali lagi terima kasih dan mohon maaf karena kami sampai sudah dalam keadaan tidur jadi kurang sempurna. Thank you very much. We are very apologies because we come in like this. Can you give us a bit of a minute here in for coordination? Okay, it's not a problem. Thank you very much. Thank you. Yes, thank you. Interesi për bashkët, për punën tonë në Ballkan, po dhe për juve, me që tashmë jeni prezent në Ballkan, do t'ishte ndikimi për shtimin e disa njohjeve të reja për Kosovën. Kjo do t'ishte diçka me shumë interes për Ballkanin. Let's say on adding some more countries who recognize Kosovo as a country. Gjithashtu mund të bënim një punë më të mirë për shpejtimin e hyrjes në Europë të vendeve të Ballkanit. Me struktura tona për paqen dhe me strukturat analoge për sigurinë. Making the entrance of the some Balkan countries or other European countries entering the EU even faster, even sooner. Preparati sa vitesh kemi ndërmarrë në Hungari, Budapest, një aktivitet madh ditën botërore të paqes. Some years ago, we conducted in Hungary, Budapest, the Day of Peace. Mund të bëjmë një ditë botërore të paqes edhe në Shqipëri. Ose ndoshta mundet të shpallim një qytet të paqes, i ju ne dhe strukturat tonë analoge, për t'i dhënë më tepër peshë akoma. Me që Shqipëria është edhe si vendi i origjinës së Teresës, si vend lindje e saj. Kështu që së bashku mund të ndërtonim një projekt edhe në vlerësimin e personaliteteve që punojnë për paqen në vende ndryshme të botës. Sepse ne si mision jemi pothuajse edhe të specializuar në fushën e vlerësimeve, kemi akses mbi shumë vlerësime të më prestigjioze në botë, duke filluar nga vlerësimet që dalin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si diploma honoris causa, medaljari të fushave të ndryshme, deri edhe vlerësime nga shtete si Spanja, mbreti i Spanjës, mbretëria e Shqipërisë, mbretëria e Belgjikës, etj. Pra kemi akses mbi shumë vlerësime botërore. Që së bashku mund të ndërtojmë një projekt për vlerësuar ato personalitete që punojnë më shumë për paqen në botë. Do të shëjë me interes. We have access to obtaining different kinds of titles. Sepse kështu evidentohen dhe bashkohen vlerat më të mira për të bërë punë edhe më të bukura. Institutions such as starting from the US structures like the US Congress or the White House or the Royal Society of Spain or other universities or analog organizations that we have, or even our own organization, for different kinds of titles for evaluating personalities of specific fields. Kemi ndërtuar edhe një marrëveshje për bashkët. We have prepared an agreement to be signed from both parties. Ma që ndim të bashkëpërndojnë në punët. Ma firmë nësë më vonë pak, si të... We'll organize everything. Të organizohem, më ndryshë pak, të firmë nësë. Gjithashtu, sot kemi përfshirë edhe një vlerësim personalitetin të uaj. We have prepared also an award, a degree for the... Misioni ju në ka ekskluziv dhënien e titullit misionar paqe. Our mission has as a franchise, if we can say, giving the title Peace Missionary. Për të qenë sa më prestigjioz këtë çmim,
so that this title as prestigious as possible. Ne kemi përfshirë në dhënien e tyre edhe disa partnerë në tanët. We have involved in this title. E konkretisht është bashk autor në këtë çmim. Akademia Botërore e Paqes me doktor Mado Krishanin, Universiteti Botëror I Paqes I Kombeve të Bashkuara, trupa diplomatike botërore, një nga misionet diplomatike amerikane dhe kisha katolike amerikane. Janë disa partnerë që janë pjesë e firmëtarë gjithashtu të këtij çmimi që kemi për ne. Pastaj një drejtë të vogël për bashkë drejtë punë. After that we have also arranged a small lunch for all of us. Prometej shikojmë po. This is First of all, welcome in Tirana, welcome in Albania. We do appreciate your visit here and the opportunity to work together with mission guided by Shefki. He is an old friend of mine and that's why I told you don't take too seriously what he said about me. Then the second thing I have to say is that Albania is a small country, but yeah. It's a country which may find place only in big hearts. We cannot find places in small hearts. So that's one of our dimensions. Which means we are very friendly. We offer to friends a very rich hospitality, and I think you'll see it directly. Of course, you were in Kosovo, and yeah. I think we are the same regarding hospitality. And that's a good thing because we are the same nation in two states, yes. But the same nation. The third thing I have to say is that working for peace is not easy. It's difficult in a world full of conflict. And it's good that organizations like the Mission and your committee work for peace. But if everybody works independently, the result is not so good. So it's good that everybody works with the other. So this draft of agreement between the two organizations is a good news, mm-hmm. especially with such organizations which have, a worldwide influence. And Shefki told you about the personality that been working with this mission, and I may tell you that in Albania, from the president up to other political and social personalities, have been part of graduation from the mission, and the last thing I have to say is this is a good chance. You know, Indonesia is too far for some people, but you know the world is becoming smaller. Yeah. So globalization. So we. Let's say years ago we didn't think to meet anybody from Indonesia, but now it's something which is very actual. So and I thank you for coming, and also the team which are with you, and especially Franko, who is a neighbor. Yeah. You know, we have very special relations with Croatia. We officially will consider them strategic partners. Yes. Because we are with Italy and Greece and Turkey, and of course with Germany and the United States, but with Croatia it's a new thing because of the developments in the region. We are happy that you are coming from Kosovo. So it's a very good thing. I have seen some news about you. In Kosovo, you met some personalities there and you visited some institutions. So we are happy for that. And, I wish you a good stay to run.
and I wish you a good lunch. I have no time to be with you. Yeah. I'd like to have time, but yeah, it's a very busy agenda these days. But I'm happy I could find half an hour to come here. Of course, for Shefki, but mainly for the mission. I'm part of it, and that I've had the privilege to be nominated a peace mission from this mission. So thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ini provinsi yang ke-34 dari negara kesatuan Indonesia. Okay, this Maluku is a province and number 34 in Indonesia. Luas wilayahnya itu ada 1,342. Size of the island in the, this province is 1,314 island. Can you mention the 34 issues of the Provinsi Maluku ini terdiri dari 9 kabupaten. And then the head is 9 city, total 9 of the city. Can you mention the across the dan 2 kota. And two is for the middle city. Jumlah penduduk ada 2 juta. Total population about is 2 million. 2 million. 2 million. Yeah, same like this. 2 million. Yeah. Yeah. Total si. Kehidupan kami di sana itu terdiri dari banyak suku, banyak agama-agama. In this province, many ethnic and many religion, religion. Ka shumë etnicitet dhe besime fetare në të provincë. Penghasilan terutama di sana ikan dari laut. The income is from the sea, because a lot of people take the fish from the sea. Dhe shumë të ardhura vinin nga Dedë. Tahun 1999, and then in 1999 kita pernah mengalami satu konflik yang sangat besar sekali. Okay, in the 1999 is a very big conflict in this area, dan ini bisa kita selesaikan dengan baik. And then the chain the take this conflict to become the this this conflict is very deep in the Well, we are a multi-religious country. We have a harmony between the religions. That's a value of Albania and of the Albanians. And our problem is the political parties. So it's up to you. They have a very, very big appetite for the conflict. And a politician is saying this. Well, I'm different. I used to be a politician in Australia. I never speak to a politician in Australia for 40 years. I don't need it. Because business people put politicians to power. And that's, I hope, that's happening here. Right? So that's the future development. The politician should feel a servant to the people rather than serving himself. And, and there is a detail I fixed when our big friend was speaking. You have the word dunya. Yeah. It's the world. Yeah. It's in Albanian because we have taken it from Turkish. Yeah. So we have one word which unites us. Okay. Dunya. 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 In the English language, dunya. From the Arabic. Arabic language. Yeah. Dunya. From Arabic. Yeah.
Albanian, this peaceful is very hard to make the people the peace, but we try. If we work it from the heart, I mean, all the people is following. Right. Well, I mean, we're in the post-war for Vukovar. Vukovar. I'm dead. Take home. I'm dead. No, I am a second life in the world. So, in order that it fits to Shefki, you have not to change the blouse. But Yeah, then you, okay. In the name of God, in the name of peace, in the name of universe. Today, 26 July. In Tirana, I promote Joseph as the good peace people. Thank you. Shefki, you do things before schedule. Atëherë në emër të misionit diplomatik Patje Zhvillim, të Akademisë Botërore të Paqes të Kombeve Bashkuara, të Universitetit të Kombeve Bashkuara për Paqen Globale, të misionit diplomatik amerikan, gjithashtu dhe të trupës diplomatike botërore, sot ne i dorëzojmë Djuyoto Suntanit, presidentit të Komitetit Botëror të Paqes, titullin Misionar Paqe, i shoqëruar me titullin tjetër, Komisioner i Lartë për Paqen Botërore. Kjo është certifikata. Ftoj generalin Dedë Prenga, i nderuar me urdhrin e generalit të paqes Eisenhower, për t'ia dorëzuar këtë diplomë. Urdhri general, është nder dhe privilegj për mua që më jepet mundësia t'i dorëzoj këtë certifikat vlerësimi miku ton që viziton vendin ton për herë të parë. Dhe njëkohësisht vendos
një gur themeli në marrëdhëniet tona dhe mes dy institucioneve të rëndësishme për paqen. Thank you very much. Title, so Dr. Suntani, and also for coming here and establishing such a cooperation between our two organizations. Thank you very much. Second. Yes, boy, thank you very much. Thank you. Maximali Balus, Kjerizatush. Atëhere, certifikata shoqërohet edhe me një letër falënderimi nga të gjitha institucionet tona partnere për veprimtarinë e tashmë misionarit të paqes dhe të komisionerit të lartë për paqen botërore, president Djuyoto Suntanit, ftoi generalin Sulejman, doktor Sulejman Abazi për t'ia dorëzuar. Në këtë rast duhet të them dy fjalë, duke uruar mirëseardhjen. Sot për herë të parë vendoset një ure fuqishme lidhje. E cila në të ardhmen do t'i shërbej shumë forcimit të paqes, veçanërisht në Ballkan, por dhe më gjerë. Jeni të bindur që në Tiranë do të gjeni një derë të hapur në çdo kohë. Por mbi të gjitha do të gjeni një zëmër të madhe të hapur, e cila do reflektojë në çdo kohë vetëm paqe dhe prosperitet. Urime dhe suksese. Thank you very much. Thank you, Sir Selvani. Thank you. Yeah, perfect. I hope I see you again.